Goditjen ndaj festave, mos mbyllni sy dhe mos i toleroni kur festohen. Ka jo pak letra njerës që ja dërgojnë udhëheqësit të madh që e mallkojnë për këtë gjëm që ju ka bërë. Do thotë për mbylljen dhe mos lejimin. Njerëzit që i shkruajnë Enver Hoxhës dhe e mallkojnë që si lejon të anonime, por që mundoshin pastaj. E kishin vetë këtë kuraj, jo? Kishte që e kishin. Kanë qenë disa bektashi që i mbyllën teqen, që protestojnë fuqishëm kur ju mbyllet. Do të thotë kishte rezistencë për sa i takon besimit. Edhe pse nuk ishte shumë masive frekuentimi i xhamive apo i teqeve. Po, vjen nga Afrika normale. Por gjyshet tona prap do të kthehem atje, ku është kisha e franciskanëve, është një tyrbe e vjetër. Po. Edhe sa herë kalonim atje, gjysha thoshte, hidh ose ndiz një qirit e tyrbja, edhe dhe kisha prap në talonin. Dhe më thunë, kishte një... Pavarësi se qfar besimin ju kishe? Vetëm që besimin ti duhet ta transmitoj. Mos e hidh bukën për tokë se të vret zotin, gjëra të tila... Kam përshtypjen ajo vinte nga kulti urisi, kulti bukës i vinte nga uria. Jo, nuk është vetëm nga jo. Nuk është vetëm nga jo.